Ju përshëndes të gjithëve, mirë se erdhët në Money Report, unë jam Genta Dobra, para se të kalojmë tek zhvillimet nga ekonomia, shohim shkurtimisht edhe zhvillimet e tjera të rëndësishme të ditës. Fatmir Mediu debatoi sot në gjyq për gërdecin me ekspert ekonomiko-financiar për të thirrur për të dhënë mendimet e tyre. Ish ministri i mbrojtjes kërkoi të dië ku është përgjegjësia e tij si ish ministër dhe cili është dëmi ekonomik nga urdhrat e tij. Seanca është shtyrë në 17 korrik, ndërsa seanca u shoqërua me debate mes avokatëve të Mediut, Henrik Ligori dhe Ardian Visha, me prokurorët e çështjes dhe ekspertët. Xhelal Raja është arrestuar këtë të mërkur në vijim të operacionit revanshi. Sipas pak, Xhelal Raja ishte pjesë e grupeve të Durim Bamit dhe Ndrit Dokles që tentuan vrasin Arben Dokus. Nga hetimet të SPAK, rezulton se Arben Doka ishte planifikuar të ekzekutohej në janar të vitit 2021, kur ky të shkonte për kafe dhe qok në rrugën Elbasanit, pasi kishte vdekur një gjyqtar nga Lezhë. Doka do të vritej në kafen e ngushëllimit në shtëpinë e gjyqtarit, por plani do shtoi pasi Doka nuk shkoi. Plani sipas SPAK ishte thurur nga Durim Bami dhe Ndrit Dokle në bashkëpunim me Xhelal Rajën, ku ky fundit i jepte informacion për lëvizjet e Dokës. Një delegacion me personalitete të drejtësisë amerikane vizitoi SPAK-un ku takua me kreun Altin Dumani dhe prokurorët për të diskutuar mbi përpjekjet e vazhdueshme për forcimin e pavarësisë së gjyqësorit dhe shtetit të së drejtës. Sipas njoftimit të shpërndar nga ambasada amerikane në Tiranë, ata nënvizuan se sa rëndësishme është të ndjekësh penalisht me integritet dhe profesionalizëm për të luftuar korrupsionin, krimin organizuar dhe pandoshkueshmërinë. Shtetet e Bashkuara janë krenare që mbështesin SPAK dhe institucionet e tjera të drejtësisë, të cilat po ndërtojnë një demokraci më të fortë për popullin shqiptar, përfundoi njoftimi i ambasadës amerikane pas këtij takimi të delegacionit të autoriteteve të drejtësisë nga Shtetet e Bashkuara me drejtuesit dhe prokurorët e SPAK. Zjarri në Dropull është shuar, të fundit që hodhën ujë mbi vatrat e mbetura ishin dy avion të forcave zjarr fikse të Greqisë. Përveç dëmeve në 10 hektar tokë, zjarri la të lënduar dy zjarr fikës. Rreziku ka kaluar, megjithatë forcat e shërbimit zjarr fikës do të vazhdojnë të jenë në terren për të monitoruar situatën dhe për të shmangur riaktivizimin e flagëve. Mirë të shohim tani me gjithësi zhvillimet nga ekonomia. Bizneset dhe qytetarët kanë vijuar të shlyejnë në kohë kostet e kredive, dhe pse normat e interesit kanë rezultuar të larta. Statistika tregojnë se në maj niveli i huave me probleme arriti në 4.8%, ndërkohë që krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë rezultoni në 5.2%. Ulja e normës bazë të interesit, si në lekë ashtu edhe në euro, parashikohet të përmirësojë më tej shlyerjen e huave me probleme. Nivelli i kredive të këqija mbetet i qëndrueshëm gjatë këtij viti, duke mos të i kaluar nivelin e 5%. Ky është një tregues se bizneset dhe qytetarët kanë qenë të rregullt në pagesat e kësteve të radhës. Rritja e normave të interesit nga Banka Qendrore, por edhe ajo europiane për kredit në euro, duket se nuk ka ndikuar në përkeqësimin e aftësisë paguese në vend, nëse krahasojmë nivelin e kredive të këqija me të njëjtën periudhë të disa viteve më parë. Shifrat konfirmojnë përmirësim të dhënave. Sipas Bankës së Shqipërisë, cilësia e portofolit të kredive është përmirësuar gjatë pjesës së parë të vitit 2024, duke rrëzuar pritshmërit fillestare, sipas të cilave inflacioni dhe rritja në nivele rekorde normës bazë të interesit do të ndikonte në nivelin e kredive me probleme. Aktualisht, Banka Qendrore Europiane, por edhe Banka e Shqipërisë, ka nisur lehtësimin e politikës monetare duke dhënë stimujt e parë për një përmirësim të mëtejshëm të shlyerjes së kosteve të kredive.
Banka qendrore uli me 0.25% normën bazë të interesit dhe treguesit janë që një vendimarrje e tillë mund të vijojë duke marrë shkas nga ulja e mëtejshme e inflacionit, por në këtë drejtim ka ndikuar edhe kujdesi që është treguar nga sistemi bankar për aprovimin e kredive të reja. Bizneset dhe qytetarët në Shqipëri janë orientuar në marrjen e huave në monedhën kombëtare, portofolio i kredive sipas monedhës për vitin 2023. Në ndryshim nga një vit më parë, evidenton se kredia në lek ka peshën më të madhe të totalit me 53.7%, duke pasur një rritje me 4%. Vjen një hona e Shqipërisë nga mediat ndërkombëtare, këtë radhë është një nga revistat më të njohura italiane që ka renditur 10 plazhet që nuk duhet të lihen pa vizituar në Shqipëri. Lista nisë me plazhin Eksamilit e përfundon me atë të Porto Palermos. Në pjesën e parë të këtij viti, ndërkohë, Shqipëria priti 4.5 milion vizitorë të huaj, gati 34% më shumë se sa 6 mujori i parë i vitit kaluar. Gjithnjë e më shumë turist italian kanë zgjedhur të kalojnë pushimet në Shqipëri, një vend i jashtëzakonshëm me plot surpriza. Kështu e nisë shkrimi në revista italiane New Sicily, e cila rendit 10 plazhet më të bukura në vend duke u sugjeruar turistëve italian që t'i eksplorojnë. I pari në listë renditet Ksamili, i njohur si një nga perlat e Shqipërisë, i cili ofron plazhe me rër të imët dhe kundrejt çmimeve të përballueshme. I vendosur pranë parkut kombëtar të Butrintit, ky destinacion tërheq turist fal ujërave të tij të kristalta dhe mundësisë për të eksploruar ishujt e vegjël aty pranë, po ashtu shumë i veçantë cilësohet edhe plazhi i ujit të ftohtë, që shquhet për rrymat e freskëta dhe pejsazhin unik me zhavor e guralec të bardhë. I arritshëm lehtësisht nga Vlora, ky plazh ofron shërbime me çmime të ulta, duke bërë atë vend pushimin ideal për ata që kërkojnë relaksin. Në vend të tretë pozicionohet plazhi i pasqyrave, i fshehur mes shkëmbimeve të thepisur të Sarandës. Lista vijon me GPN, i cili konsiderohet një oazë vërtet natyror, i vendosur midis kanioneve dhe shkëmbimeve që të çojnë në plazhin më mahnitës me rër. Si vende të mahnitshme për të pushuar, konsiderohen edhe plazhi i Lukovës, Dërmiut, Gjiri i Gramës, plazhi i Himarës dhe lista mbyllet me Porto Palermon, ku sugjerohet që të zbulohet kalaja e tij historike e zhytur në natyrën e pacënuar, një vend ku historia dhe bukuria natyrore bashkëjetojnë. Sipas të dhënave zyrtare, Shqipëria ka pritur 4.5 milion turistë huaj në pjesën e parë të këtij viti, ose 34% më tepër krahasuar me vitin e kaluar. Dalemi tek bujqësia, prodhimi i shalqirit në fushën e Lezhës është rritur këtë vit, mbi 350 hektar rezultojnë të mbjella me këtë kulturë në fushën e Zëdrimës dhe të Rovicës, ndërsa fermerët thonë se prodhimi nuk përmban pesticide. Prodhimi është i mbarë, por shqetësim për fermerët është mungesa e tregut. Prodhimi postenorve në fushët e Lezhës është rritur këtë vit. Mbi 350 hektar rezultojnë të mbjella me këtë kulturë në Zadrim dhe Torovic. Marian Lelsaj ka rreth 2 hektar të mbjella. E thotë se prodhimi është cilësor pasi nuk ka përdorur pesticide. Vetëm fleh organik kemi përdorur. Edhe na ka dhënë rezultate, nuk kena bën në ndryshim. Jena sikur si fshat kështu, përdorim gati si të njëjtë nxënës, i thonë edhe mirë jemi ndasi. Si rezultat na ka dhënë ky, edhe s'kena bën ndryshim. Edhe këtë vit fermerët kanë shqetësi mungesën e tregut. Kemi problem se pikë grumullimit s'ka. Do të dalim në treg vetë, do pa transport e zona, rrugë, koha, ashtë gjë shka është konsum e shpenzim. Edhe kur vjen puna me dërzu, a thot 200 lek, thot. Në gjithë tregun është 400 e pas dajat, dejnë 500. Ne me 200 edhe du të mjesit vete me transportu dhe në Shkodër. Fushat e Lezhës janë të njohura për bostanorët dhe përbërje e tyre e bën të panevojshme përdorimin e pesticideve. Por eksperti bujqësis, Prenk Marku, thotë se duhen gjetur zgjidhje për të ngritur pika grumbullimi dhe për këtë duhet të angazhohet Ministria e Bujqësis dhe Bashkia e Lezhës. Është domosdoshme që të ketë pika grumbullimi, por pika grumbullimi jo si funksionojnë në zonën e mbizoqjes aktualisht. Pika grumbullimi që realisht nga prodhuesi tek përdoruesi, konsumatori, duhet të marrin atë që takon. Po jo të merret çmimi i bostanit fjalë vjen me 100 lekë tash ai tashesi me 400 ose me 300. Probleme për gjetjen e tregut, për shalqirin,
kanë pasur edhe fermerët në zonat e tjera të vendit. Po ndiqni mani report e ecime të tjera zhvillime. Kina hakmerret ndaj Brukselit pasi ka nisur një hetim pas barierave tregtare dhe rritjes së tarifave që kanë ndërmarrë Bashkimi Evropian së fundmi për të matur dhe efektin që mund të kenë mbi kompanitë kineze. Hetimi ndaj Bashkimit Evropian pritet të përfundojë në janar të vitit të ardhshëm. Pak kohë më parë Brukseli rriti tarifat për importet e makinave elektrike nga Kina. Pasi Bashkimi Evropian vendosi rritjen e tarifave për importet e makinave elektrike kineze, Pekini siç kishte paralajmëruar po hakmerret. Ministria e Tregtisë në Kinë ka nisur një hetim për të parë nëse këto tarifa dhe veprimet e fundit të ndërmarra nga Bashkimi Evropian po bëjnë një pengesë për tregtinë e lirë, çka përshkallëzon më tej tensionet midis vendeve. Hetimi është nisur pas një kërkese të bërë nga dhoma e tregtisë për import-eksportin e makinerive dhe pajisjeve elektronike në Kinë. Sipas deklaratës së saj, pengesat tregtare të vendosura nga Bashkimi Evropian kanë dëmtuar konkurrencën e ndërmarrjeve kineze. Procesi pritet të përfshijë veprimet e ndërmarra nga Brukseli kundër industrive kineze duke u përqendruar dhe duke përfshirë lokomotivat hekurudhore, fotovoltaikët, energjinë e erës dhe pajisjet e sigurisë, por nuk përmendi përfshirjen në hetim për tarifat ndaj makinave elektrike kineze. Hetimi pritet të përfundojë në janar të vitit të ardhshëm, por mund të kërkojë edhe një zgjatje të afatit deri në mes të prillit, tha Ministria e Tregtisë së Kinës. Tensionet tregtare janë krijuar mes Bashkimit Evropian dhe Kinës nga pretendimet se Pekini po përdor taktikat padrejta tregtare për të përfituar kompanitë e tyre. Vendimi i Brukselit për rritjen e tarifave për importet e makinave elektrike nga Kina ka hyrë në fuqi për javën e shkuar, mas e cila erdhi pasi Unioni Evropian hapi një hetim për subvencionet shtetërore që Pekini u ka dhënë kompanive kineze. Pas Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara, pritet që dhe Turqia të ndëshkojë Kinën me rritje të tarifave për makinat elektrike. Nuk është më inflacioni, por papunësia, kërcënimi më i ri në horizont për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe pse qëndron në nivelet më të ulta, në 3 muajt e fundit, papunësia në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është rritur me ritme të shpejta. Ekonomistët bëjnë apel që Rezerva Federale të fillojë të lehtësojë normat e interesit, pasi sipas tyre, nëse do të vijojnë të qëndrojnë të larta edhe për një kohë të gjatë, efektet mbi ekonominë amerikane do të jenë të mëdha, duke mos përjashtuar asnjë recesion të mundshëm. Rreziku më i madh me të cilin përballet ekonomia amerikane prej vitesh është inflacioni. Por tashmë një kërcënim i ri po shfaqet në horizont, papunësia e lartë. Rezerva Federale është e shqetësuar ndërsa është përpara vendimit të vështirë, nëse duhet të mbajë apo jo normat e interesit të larta. Pasi në përpjekje për të mbajtur inflacionin nën kontroll, papunësia nga ana tjetër po rritet me ritme të shpejta. Kjo është edhe arsyeja sepse shumë ekonomistë po i kërkojnë Rezervës Federale që të lehtësojë politikën monetare, pasi sipas tyre tregu i punës është nën presion për shkak të kostove të larta të huamarrjes, me të cilat përballen bizneset dhe qytetarët amerikan. Shkalla e papunësisë mbetet në fakt në nivelet më të ulta historike, por është rritur ndjeshëm në 3 muajt e fundit. Një treg pune i balancuar me norma interesi shumë kufizuese nuk mund të mbetet i qëndrueshëm për një kohë të gjatë, thonë ekonomistët. Këtë të fundit shkojnë edhe më tej teksa parashikojnë se nëse normat e interesit vijojnë të jenë të larta edhe për një periudhë të gjatë kohe, nuk do të përjashtonte asnjë recesion të mundshëm për ekonominë amerikane. Kjo pasi edhe sektori i shërbimeve, motori kyçi i ekonomisë së Shteteve të Bashkuara, po shfaq shenja dobësimi së fundmi. Faktorë të tjerë që mund të ndikojnë ekonominë amerikane janë edhe zgjedhjet e ardhshme në SBA. Të cilat krijojnë pasiguri jo vetëm politike, por edhe me impakt në ekonomi. Mirë, mbyllim këtu Money Report edhe për sot. Të tjera zhvillime nga vendi, rajoni dhe bota mund t'i ndiqni edhe duke klikuar në faqen tonë zyrtare bcnews.al, si dhe mund të informoni po ashtu në korale në valët e radios në frekuencë 105 FM. Bashkë ndahemi këtu, pas pak do t'jeni me kolegen Jeta Kasem.